Në dohet të nisnim, po, okej, në dohet të nisnim me disa prej temave kryesore që janë diskutuar dje në komision, patjetër që puna e SPAK-ut në 2025 nuk përkon me kryefjalë Brahon, por Dumanin, megjithatë, duket që edhe ky 6 mujor i parë i këtij viti ka çështje për të cilat zoti Braho ka pasur përgjigje të rezervuara në lidhje me hetimet. Do ta nisim bashkë Tyno për ta saktësuar pak dhe për të kaluar le të themi një xhiro të shpejtë asaj çfarë na ka treguar dje, sikurse e pam edhe në raportime, por edhe për këto 6 muaj paktën të Brahos në krye të SPAK-ut, a është SPAK-u më i fortë apo është ekspozuar më shumë politikisht së fundmi? Në çfarë kuptimi politikisht, tani për 6 muaj. Me sulmet politike, po. Për 6 muaj, shiko, sulmet politike kanë qenë dhe do të jenë sa kohë që SPAK-u ka kryer hetime ndaj zyrtarëve të lartë, cilët padyshim janë dhe subjekte politike. Ç'është e vërteta që nga koha kur ka ardhur zoti Braho që i përkon me 18 dhjetorin deri më sot, faktikisht ka pasur realisht hetime të rëndësishme, qoftë nga krimi organizuar, siç ishin 2 dosjet e mëdha të goditjes klanit Arruba, si mund ta quajnë, apo dhe të goditjes të grupit të Salvatore Aliut dhe personazheve të tjerë të cilët jo vetëm që u sekuestruan miliona euro, por njëkohësisht dhe u shpallën persona në kërkim dhe njëkohësisht dhe u arrestuan individ të njohur të botës së krimit. Ndërkohë që kemi dhe hetime në aspektin e krimit financiar apo korrupsionit, dhe që gjatë kohës 6 mujore të zotit Klodian Braho doli në skenë dhe një dosje e tretë për Belinda Ballukun, siç është dosja e fshehjes së Vilës, pra korrupsionit pasiv që ju vua asaj, dhe që jemi në fazën finale të një konkretizimit të një kërkese të dytë me sa shoh, të prokurisë posaçërisë drejtuar Kuvendit të Shqipërisë. Mbase tashmë s'është koha, pra në muajin korrik apo në muajin gusht, sepse prej një gushtit ata dhe marrën dhe lejen, por që kam shtypjen në fund të muajit shtator apo në fillim të muajit tetor, padyshim që do të konkretizohet një kërkesë e dytë për të kërkuar një autorizim për lejimin e arrestimit të zonjës Ballukun. Ka qenë një ndër pyetjet që është diskutuar dje dhe ne do të trajtojmë edhe si tema të veçanta. Por sulmet politike, pyetjet politike, tendencat që ka politika si Majta Sidiatas ndaj kreurit të SPAK-ut? Kreu i SPAK-ut faktikisht pavarësisht se nuk zgjidhet nga politika, po zgjidhet nga KLP-ja, në vetvete atje ka qenë një tryezë politike. Pra, kemi subjektin politik, antarët e Partisë Demokratike dhe antarët e Partisë Socialiste, të cilët në të dyja radhët aty janë radhë politike dhe që padyshim edhe pyetjet politike do të bëhen, por që nuk janë sulme politike si thuaç që po e sulmon me pyetje. Llogaridhënia është në çdo lloj forme, edhe llogaridhënie mediatike, llogaridhënie qytetare, llogaridhënie te shoqëria civile, por dhe llogaridhënie tek politika. Dhe që në fundit SPAK-u e ka për detyrë të raportojë te komisionet politike të parlamentit dhe që padyshim unë nuk i shikoj si sulme politike ato pyetje. Okej. Frençi?